Dhënat më të fundit të vitit 2019 tregojnë se rreth 14.000 shtetas të huaj kanë aplikuar për leje qëndrimi në vendin tonë, ndërkohë që numri azilantëve ka arritur në 6.500 të tillë. Kjo shifër është pothuajse 50% më e lartë se ajo e vitit 2018. 62% të shtetasve të huaj pra që vinë në vendin tonë janë nga Iraku dhe Siria, ndërkohë që për sa i përket qëllimit të ardhjes së tyre ne e shohim edhe grafikisht 55% atyre që kanë aplikuar pra për leje qëndrimi kanë ardhur për arsye punë, ndërsa pjesa tjetër janë për bashkim familjar. Por ligji i ri i miratuar së fundmi nga qeveria pritet të lehtësojë ndjeshëm procedurat dhe lejen e tyre për atë qëndrimit dhe integrimin e tyre në tregun e punës. Ndërkohë kryeministri ka njoftuar se vetëm 7 ditë do të nevojiten që një shtetas i huaj pra, që një biznes të marrë një shtetas të huaj për punëtor në tregun ton. Por fillimisht ndjekim çfarë ka thënë kryeministri Edi Rama në një takim me një nga bizneset fason në vend dhe pastaj rikthehemi në studio për diskutuar më gjerë. Ndërkohë ne mirë shumë keq për ata që nuk duan të kuptojnë, por s'kemë çfarë bëjmë, ne besoj e informum, që se si e informum më të informoj, kemi kaluar dhe shti ligjin e ri për të huajt. Ndërkohë, ne vjen shumë keq për ata që nuk duan të kuptojnë, por s'kemi çfarë bëjmë. Ne besoj e informum, që se si e informum më të informoj, kemi kaluar dhe shti ligjin e ri për të huajt, që është shumë i thjesht. S'ka fare më nga të procedura dhe të lashme. 7 ditë është procedura për të marrë punëtor të huajt. Dhe po të them, me këtë pag që kjeti këtu, e kjetë të garantume, se unë i shof që ka fillu të marrin edhe tjere. Po, i kjetë të shantë. Punëtor të huj nga Bangladesh, nga Pakistani, nga Indije, ke porosit. Bangladesh. Ata kanë dhe një gjë. Me të kjetë dolar. Po, edhe do t'i sigurosh edhe një vënd për fit. Edhe për fit, jo, shimë e dhe manë shimë. E kanë mërë në shimë. Edhe fitin. A, që po mirë. Jemi në studio me Florian Zekjan, që është dhe përfaqësuesi i shoqatës Pro Export, që përfaqëson njëkohësisht edhe sektorin e manufakturës, aty ku punonjësit e pakualifikuar dominojnë. Apo jo, Florian? Pak a shumë është. Kjo është definicioni, por gjithsesi është një sektor i cili ka një pjesë madhe me cilësi, punëtor me kualifikim të ullët, por që kërkon punëtor gjithnjë më shumë me një kualifikim më të lartë. Okay. Do të flasim për këtë çështje, Flori, gjatë bisedës tonë, por fillimisht, ky ligj i ri për shtetasit të huaj që lehtëson hyrjen, qëndrimin dhe integrimin e tyre në punë nga Siria, Iraku, Bangladeshi apo nga cilido vend tjetër, sa ju vjen në ndihmë ju si sektor? Atëherë, ky ishte një ligj që ne kishim kërkuar dhe kemi shpesh herë kemi pas pengesa për këtë, më shumë nga ana burokratike për sa i përket leve të qëndrimit, leve të punës. Dhe ne normalisht e kemi kërkuar dhe kemi bërë ato kërkesat tona që në shkurt të vitit kaluar, por siç e dimë gjithë, pandemia ndaloi çdo gjë, sepse vendi ku do marrëshin vizat për, them, për një shtet si Bangladeshi, ishte Pekini, dhe aty u blokuan pjesën më të madhe pasaportave, dhe me pandemin, në ky operacion u ndalua. Me miratimin e ligjit, dhe me, themi, me hapjen pak a shumë të një pjesë të vendeve, këto kërkesa kanë filluar të rivehen në zbatim, dhe po fillojnë e vinë, themi, ato emigrantët e parë të punësimit. Flori, nuk ka shqiptarë që kërkoni të huaj? Apo i keni punësuar shqiptarët dhe tanë është më doni të zgjerojnë? Jo, është pak specifike, sepse edhe punëtorë ka njërës që janë në shtëpi, por edhe ne kërkojmë punëtorë. Me fjalë, ka një problematikë që nuk ka një konkordim, një rakordim mes zyrave të punës dhe biznesit. Sepse në këtë moment ka shumë punëtorë që preferojnë të marrin asistencen, në më mirë se sa të shkojnë të një, të marrin pagën e plot dhe kualifikimin në një ndërmarrje. Kjo është pak një problematikë e mentalitetit të punëtorëve tanë, por që ne në vend në goxhan vështirësi, sepse ka ndërmarrje që kanë reduktuar linjat, ka ndërmarrje që kanë pezulluar prodhimin për efektet e pandemisë, ku si që dim moda është në problematikat më dha,
por ka ndërmarrje të tjera të cilat kanë diversifikuar prodhimin, ka ndërmarrje të tjera që kanë kontrata të mira, por kanë mungesë punëtorësh. Me fjalë, një punë jo e mirë e rakordimit mes ndërmarrjeve, mes bizneseve dhe zyrat punës na çon atë që ne ti drejtohemi tregjeve të huaja. Dhe si që dim me globalizimin nuk është asnjë gjë re. Pra po thoni që shqiptarët mund t'i konsiderohen dembel apo nuk duan të punojnë në këtë fushën tuaj dhe janë të prirur më mirë të marrin një asistencë 14.000 lekë apo 15.000 sa është? Problematike janë të ndryshme, Monda. Problemi është që ne po rrezikojmë kontratat dhe po rrezikojmë atë që ne të jemi më kompetitiv në tregun e punës përsa i përket rajonit të Ballkanit. Kështu që ne nuk mund të presim që ndonjëherë që të ndryshojmë mentaliteti si i institucioneve, po ashtu dhe i punëtorëve. Ndërkohë, ne po i drejtohemi vendeve të huaj, siç janë Bangladeshi, Vietnami, Pakistani, të cilët shpresojmë të marrim punëtor të kualifikuar që ne të arrim të plotësojmë atë premtim që kemi me klientët tanë. Sot që flasim, në sektorin tuaj, ka kompani që kanë marrë punëtor nga jashtë? Tashmë është fenomen prezent këtu në tregun tuaj? Patjetër, por nuk ka kërkesa vetëm për manufakturën. Ka kërkesa për nga sektori i përpunimit të kafes, ka nga sektori i përpunimit të boronicave, ka hoteleria që kërkojnë kryesisht femra, ka ndërtimi shumë kërkesa dhe kanë filluar të vinë. Për shembull, për sektorin e manufakturës janë shumë adapt punëtorët nga Bangladesh dhe nga Pakistani. Nga Vietnam janë shumë të aftë për sa i përket ndërtimit. Për hotelerin janë Tajlanda dhe Filipinet, kështu që me një globalizim të total nuk është asgjëri. Ne me hapjen e themi situatës pandemisë, biznesi i manufakturës do përbohet me një boom përsa i përket prodhimit. Për motive që ne kemi theksu dhe herët e tjera, që një pjesë e prodhimit nga Kina do spostohet në Balkan, plus do jetë edhe ajo munges e artikujve që ka tregu europian, që këtë munges e kryer në muajt e pandemis, që që ne po përgatitemi që në muajt e arshëm, në fund të tremujorit të dytë dhe tremujorit të në fund të tremujorit të tretë dhe atit të katërt ne të do përballemi me një fluks të madh pune. Lori, ju gjithmonë jeni ankuar që punoni me një kategori punonjësish që janë të pakualifikuar, pra ju shpenzoni për trajnimin e tyre. Fakti tani që do merrni punonjës nga Bangladeshi apo Siria apo Vietnami, që thoni ju, a bëhet fjalë për të njëjtin kategori, pra punonjës të pakualifikuar, do shpenzoni edhe për trajnimin e tyre? Jemi në të njëjtën? Atëherë janë dy kategori që ne kemi nevojë. Janë ato punëtorë, themi punëtorët e punës dorës, të cilët nuk kanë punës dorës, nuk kanë nevojë për një kualifikim të madh, por kemi nevojë edhe për punëtor të kualifikuar, kemi nevojë për mekanik të kualifikuar, për prestar të kualifikuar, për drejtues prodhimi të kualifikuar. Po, a është ky kontingjent që vjen? Një pjesë e këtij kontingjenti është ky që do vijë, me fjalë që ka filluar të vijë dhe do vinë të ardhmen, sepse kërkesat tona janë për themi brigada të kualifikuar dhe specifike, ka brigada për të specifikuar për prodhimin e intimos, për prodhimin e robotit punës, për prodhimin e modës. Dhe në bazë të atyre premtimeve që na kanë dhënë agjencitë e punësimit të migracionit, dhe ne po fillojmë të eksperimentojmë. Një sasi e parë e këtij kontingjenti ka ardhur, ka problematikat e veta, sepse ka shumë problematikë. Atëherë problematikat janë adoptimi me jetesën, me punën, adoptimi, rendimenti dhe mentaliteti. Plus është edhe risku i braktisë vendit punës për të katapultuar në Europë. Të që ne do fillojmë, po nuk filloj, nuk do ketë... Po s'provuat nuk... Por një gjë kemi arritur të specifikojmë që punëtorët nga Bangladeshi nuk janë aq efikas sa ato të Pakistanit. Edhe për vetë mentalitetet, për mënyrën e jetesës, për shumë gjëra, dhe edhe për faktin që punëtorët e Bangladesh janë kushtojnë më pak se sa punëtorët nga Pakistani. Në Bangladesh paga mesatare diku te $60,
kurse në Pakistan është 120 dolar. Gjithsesi, me atë çfarë i ofron tregu jon, është minimale dy fishi atyre paga që marrin atje. E di, në fakt, sepse ne kemi edhe grafikisht sistemin e pagave në vendin tonë. Janë gati rreth 30% e qytetarëve shqiptarë që paguhen me pagë deri në 30.000 lek, pra pagë minimale. Ju edhe këta punëtor që vinë në sektorin tuaj, më së shumti përfundojnë me pagë minimale apo jo? Atë, ato çdo gjë varet në bazë të aftësive. Nuk është të thënë që punëtor duhet të s'bën çfarë dominon, po themi, sepse ata që vinë nuk janë të kualifikuar ose dominojnë ata. Jo, nuk duhet dominojnë ato. Ne kemi nevojë për një fuqi punëtore të kualifikuar. Është ajo që ne na duhet që jemi më kompetitiv. Por në momentin që vinë në bazë të aftësive, siç veprojmë me punëtorë shqiptar, njëjtën gjë do veprojmë me tuaj. Po dakord, Flori, si biznes, si ju del llogaria për të paguar një punëtor të huaj? Duhet t'i ofroni atij edhe strehimin, edhe ushqimin apo? Patjetër. Po si ju del llogaria, më mirë të merrni një të huaj sesa të ketë një shqiptar? Edhe paga mesatare punëtorëve tonë nuk është paga minimale. Edhe paga mesatare në biznesin manufakturash është 33-34.000 lekë neto. Kështu që nuk është se jemi larg. Ne kemi nevojë për fuqi punëtore. Është fuqi punëtore huaj apo vendase, për ne nuk ka ndonjë diferencë. Qoftë të bëjmë trajnimin e punëtorëve shqiptar, në jetën gjatë të bëjmë edhe me punëtorëve huaj. Kështu që nuk shof asnjë farë problematike. Problematike janë ato që thash edhe një herë, që ka adoptim me mënyrën e jetesës, me ushqimin, me mentalitetin. Këto janë problematika, po themi drejtën ne edhe me punëtorë shqiptar që vinë kanë ardhur nga rrethet, nga zonat rurale. Kurse kemi pas më pak vështirësi. Kemi pas vështirësi me nivelin e arsimimit, me mentalitetet, me çështjen e edukatës punës. Kështu që ne gjithsesi atë formimin profesional, siç e kemi bënë me punëtor shqiptar, një pjesë do e bëjmë edhe me punëtor të huaj. Por gjithmonë është premtimi, duke qenë se janë vende me një teknologji, me sektorin e manufakturës shumë të zhvilluar, atëherë është mundësia dhe zgjedhjes. Sepse në Bangladeshi flitet për një popullsi për 100 milionësh. Pakistani po ashtu me një popullsi shumë të madhe. Dhe pjesa më e madhe janë tek sektori manufakturave, tek pusat dhe tekstilet. Kështu që për ne, në qoftë se do kemi korrespondentët më tanë të aftë për të na sjellë punëtor të kualifikuar, them që do ketë rezultat. A mendon se kjo qasje pra mund të ketë ndonjë cënim të sistemit të pagave të punonjësve, sepse ju sapo e përmendët që në disa prej këtyre vendeve paga është 60 dollar apo 120 dollar dhe një person të vi këtu me 300 dollar apo 350 dollar është krejt okay në duke. Po ndërkohë jetesa për një shqiptar me këtë nivel pagë është minimale. A mendon se kjo ardhja e këtij kontingjenti mund të mbaj pagat në të njëjtin nivel dhe krijon një lloj presioni për të mos i rritur më tej, për të përmirësuar më shumë? Jo, absolutisht nuk ka lidhje kjo, sepse sektorin atë problematikë më të madhe ka forcën e punës të kualifikuar. Ne jemi shumë dakord që të marrim edhe punëtor të kualifikuar shqiptar që vijnë nga universitetet dhe të paguhen shumë mirë. Por problemi është që ne si nga shkollët profesionale, ashtu dhe nga universiteti, nuk na vijnë njerëz të kualifikuar që t'i përgjigjen pagesës që meritojnë. Sepse ne na vijnë student nga universiteti dhe lidhja e biznesit me universitetin është zero. Dhe kualifikimi tyre është zero. Edhe për ato që vijnë nga universiteti, ne duhet bëjmë formimin profesional për të përshtatur me kërkesat që ka tregu. Tani, keni nisur për të bërë këto kontratat e para të mundshme ju si biznes? Pa tjetër, kanë ardhë, ju thash, kanë fillu, kanë ardhë, po bëhen testimet e para. Tani, mbas, po themi, rigjallërimit të aktivitetit nga goditur nga pandemia. Përveç që kanë filluar të vinë, edhe në disa sektorë të tjerë, si që thash, të kafeja, të hoteleria, kanë filluar të ndërtimi, kanë filluar të vinë, thashi, kemi arrit në atë pikë që ne po seleksionojmë, cilat janë vendet apo popullësi që i përshtaten biznesit ton dhe mentalitetit Shqipërisë. Kështu që ne siç e thash, na ka rezultuar që Bangladeshi nuk janë shumë adapt për Shqipërinë, pavarësisht se janë me kosto më të ulët. Pakistanezët janë më të mirë, vietnamitët janë më të mirë për ndërtimin, filipinët janë më të mirë për hotelerinë. Ne kemi filluar që bizneset në bazë të exigjencave kanë filluar të seleksionojnë cilat janë ato vende që na përshtaten neve. Kaq shumë interes ka, domethënë çfarë po rezulton në praktik?
nga këto vende. Ka kaq shumë interes për të ardhur, për të pajisur me lejë qëndrimi këtu dhe për të punuar në Shqipëri? Kërkesat ne kemi në shkurtin e vitit të kaluar, para pandemisë, unë me informacionin që kam, më rezulton që ishin, duhet vinin diku 3.000 veta, po këtu 3.000 punëtorë, po këtu flitet që nga përpunimi i peshkut, stabilimit e mëdhajt, kemi parasysh Elbasanin, Lezhën, apo qytetet tjera, manifakturat, kishte shumë kërkes në qytetet Shkodër, qytetet Elbasan, qytetet Tiranë, kishte Vlora, kishte, sepse ka dhe një problematik tjetër, mënda, që qytetet që janë afër plazheve, si Vlora, Shëngjini, Shkodra, në periudhën e plazhit, një pjesë e madhe e punëtorëve shkojnë të punojnë pranë hoteleve. Normalisht që atje bëjnë orë më shumë, marrin pak më të shumë, por ne na dëmtojmë sepse për një periudhë 3-4 mujore një pjesë e personelit na largohet. Nuk krijon qëndrueshmëri. Absolutisht. Dhe një zgjidhje shumë e mirë do ishte me këta punëtorë sepse kanë kontrata 4 vjeçare. Këto nuk largohen, nuk kanë probleme me fëmijët, nuk kanë probleme me problematikat të tjera që kanë normalisht një qytetar shqiptar, dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që një pjesë më e madhe e tyre janë meshkuj, të cilët kanë më pak jo probleme, por kanë më pak përgjegjësi për sa i përket familjes, në krahasim me gratë, sepse gratë kanë familjen, kanë fëmijët. Janë më elastike edhe në orare. Absolutisht, patjetër. Okej. Të shpresojmë pra që ata që do na vinë do të jenë më të kualifikuar dhe mos të jenë ky niveli minimal fare që jo, ne duhet me çështjen e globalizmit, nuk duhet ta kemi këtë problem, sepse ne, si që dim, në Shqipëri ka problem me mjekët. Por duhet kemi parasysh, mjekët italian punë shkojnë të emigrojnë në Gjermani, në spital Gjermani. Mjekët Gjerman shkojnë emigrojnë në Angli, dhe mjekët Angles shkojnë në Arabi Saudite. Kështu që problematikat që ka Shqipëria, i kanë gjithë vendet, dhe po të shofish emisionet e lajmeve italiane, shofish që për çdo ditë japin statistika për largimin e mjekëve nga Italia. Por, ka dhe diçka tjetër që ne duhet të jemi koshent që me studimet e fundit që janë bërë, i fundit ishte në vitin 2018, rezulton që rendimenti punëtorëve shqiptar është sa 1/3 e rendimentit të punëtorëve Ballkanas dhe sa 1/5 e punëtorëve të Komunitetit Evropian. Kështu që ne duhet të rrisim kualifikimin e punëtorëve, duhet kemi më bëm shumë bashkëpunim me shkollat profesionale, me universitetet, që t'japi një produkt më afër biznesit tonë dhe tjetë ai produkt që i duhet biznesit tonë. Në këtë mënyrë, rritet cilësia e punëtorëve, automatizohet normalisht edhe teknologjia dhe ne jemi më kompetitiv dhe duke qenë më kompetitiv jemi më të fortë në tregun rajonal dhe do kemi paga më të mira dhe njerëz më të kualifikuar. Zoti Zekja, faleminderit që ishe në Kozon. Faleminderit juve. Nderuar televizionistë, ne kemi një shkëputje publicitare dhe rikthehemi në pjesën e tretë për të diskutuar sërish për të njëjtën çështje.